Zoti Gjoni po shikon të televizor, kur Azile e derës. Ishte një burë që u prezentua si Zoti Niku. A i tha që ishte pjesë një grupi vullnetarësh që po merë një donacione për të shpëtuar një specie që quhet Dodo dhe që është mira vite e vjetër. Por, Zoti Gjoni nuk e besoj atë dhe mori në telefon policin. Përse ndodhi kjo? Sepse nuk kam zosh Dodo. Ato kanë shumë vite që janë zhdukur. Zoti Adam ishte një zotri i pasur. Ai kishte shkuar tek një kushërir i tij, Majku. Ata po flisnin për sportin dhe po pinin çaj. Pa pritur, Zoti Adam ju ndal frymarrja dhe ra për tokë. Majku menjëherë mori në telefon doktorin. Doktori tha që Majku ishte helmuar. Kur arriti detektivi, filloi investigimin. Detektivi akuzoi Majkun për helmimin e kushëririt të tij. Si e kuptoi ai? Detektivi konstatoi që vetëm Zoti Adam kishte futur sheqer tek çaji i tij dhe helmi kishte qenë tek sheqeri. Julia po studionte në librari, dhe në një moment ajo po shkonte tek banjo dhe kishte lënë gjërat e saj personale tek tavolina ku po studionte. Kur ajo u kthye, vuri re që dikush kishte vjedhur telefonin e saj. Ajo telefonoi policinë. Kur policia mbërriti, mori në pyetje tre studentë të tjera aty pranë. Bernardi tha që po ikte që të merrte një pije freskuese, në të njëjtën kohë kur Julia po ikte tek banjo. Maria tha që po studionte gjatë gjithë kohës. Ana tha që ishte një pjesë tjetër të librarisë dhe as që ju afrua tavolinës së Julias. Pra, kush e vodhi telefonin e Julias? Ishte Bernardi, sepse ai me të vërtetë kishte shkuar të merrte një pije freskuese. Por nëse e vini re, atje nuk ishte pije freskuese, por vetëm për të ngrënë. Pra, ai po gënjente. Zonja Samantha dhe vajza e saj Vera shkuan tek liçeni për të marrë pak ajër të freskët. Ato ulën diku aty afër. Samantha kujtua që kishte harruar aparatin fotografik tek makina dhe shkoi për ta marrë. Kur ajo po kthehej, vuri re që vajza e saj po mungonte. Ajo mori menjëherë në telefon policinë. Dhe të gjithë së bashku po kërkonin vajzën. Ishin tre njerëz të tjerë aty pranë. Oficerët e policisë morën në pyetje të tre këto persona. Benjamini tha që unë po eci aty kur pa Verën që po rinte dhe nuk i kam bërë asgjë kësaj vajze. Bora tha që nuk ishte para askënd, as vajzën dhe as maman e saj. Victoria tha që nuk ishte para as maman dhe as vajzën, por ajo dëgjoi dikë që po ulërinte me të madhe. Si pas jush, kë mendoni që oficerit të policisë duhet të arrestojnë? Polica duhet të arrestojnë Borën, sepse ajo kishte veshur shallin e Borës. Briani mori në telefon policinë herët në mëngjes. A i tha oficerve që natën e mëparshme, a i dhe e dashura e ti Maria kishin shikuar një film të frikshëm. Nga frika, Maria nuk mund të shkonte në shtëpinë e saj. Dhe si rjedhoi ndejti tek shtëpia e të dashurit të saj. Ajo po shikon të ëndra të këqia dhe në mëngjes ajo nuk u zgjua më. Por policia e arrestoi atë. Përse vallë? Sepse Briani tha që e dashura e tij kishte parë ëndra të këqija mbrëmë. Po atëherë, si e dinte ai kur e dashura e tij nuk ishte zgjuar në mëngjes, siç ai tha? Zoti Theodor u kthye nga New Yorku për në qytetin e tij Chicago për të ndenjur me babain e tij këtë javë. Tre ditë më vonë, babai i Theodorit mori në telefon policinë.
A i tha policisë që biri i tij ishte vetë helmuar. Policët investiguan dhe mbasi ato mbaruan, morën babajnë e Teodorit në polici për ta pyetur më shumë. Çfarë ju duk policëve e dyshimt? Oficerët gjetën një bilet kthimi nga Chicago për në New York, që do të thotë që ai kishte në plan që të rikthehej në New York, por babai i tij nuk e dëshironte këtë gjë. Jasmina po ishte në pyll dhe ajo papritmas humbi. Por pasi ajo po vinte vërdall për orë të tëra, ajo më në fund gjeti shtëpinë e shtrigës. Jasmina i kërkoi shtrigës që t'i tregonte si të kthehej përsëri në shtëpi. Por shtriga donte që ta bënte Jasminën shërbëtorën e saj, sepse ajo donte që të shkonte për pushime së shpejti. Shtrigës i pëlqente peshkimi. Ajo kishte kallam peshkimi 4 metra të gjatë. Por në tren shtrigës nuk i lejohen objekte më të mëdha se 3.5 metra. Pra, shtriga i premtoi Jasminës që do e ndihmonte atë dhe nuk do të bënte shërbëtorën nëse ajo do të gjejë një zgjidhje për problemin e shtrigës. Çfarë rekomandoni ju? Jasmina ishte shumë e mirë në gjeometri. Ajo e rekomandoi shtrigës të merrte një kuti 3.5 metra të gjatë dhe ta vendoste shkopin në mënyrë diagonale, kështu që nuk do të përbënte problem. Mbrëmjen e së dielës, zonja Kolaj po pinte çaj tek shoqja e saj. Gjatë muhabetit, shoqja e saj tha që ajo kishte parë gocat e zonjës Kola te një dyqan. Zonja Kola u zemrua sepse të gjitha vajzat e saj ishin të dënuar që të mos dilin nga shtëpia. Ajo pyeti kush nga vajzat ishte, por shoqja e saj nuk mundi t'i dallonte sepse nuk ishte syzet atë ditë. Kur zonja Kola u kthye në shtëpi e zemruar, ajo pyeti gocat çfarë ishin duke bërë gjatë gjithë ditës. Albana tha që po lexonte gjatë gjithë ditës. Briana tha që ishte në shkollë dhe po mësonte. Karla tha që ajo po bënte praktikën për një koncert të afërt. Kush po gënjen nga vajzat? Briana po gënjente, sepse sot është diel dhe shkollat janë mbyllur.